një grup I forcave speciale të policisë së shtetit, me përbërje nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe nga RNE-ja, kanë dalur mbrëmë në Durrës në disa nga rrugët kryesore, duke ushtruar kontrolle të befasishme. Burimet pranë drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës bëjnë të ditur se prania e forcave speciale vjen në vim të operacionit Forca e Ligjit në Kruj, si dhe masave të shtuara për rritjen e sigurisë publike dhe ndalimin e personave të shpallur në kërkim. Kontrollet e mbrëmshme janë përqendruar tek automjetet luksoze, ndërkohë që nuk kanë mohuar as kontrollet fizike të shoferëve dhe pasagjerëve. Sipas dëshmive nga vendet ku ndaluan mbrëmë forcat speciale policore, mësohet se gjatë kontrollave të ushtruara në bulevardin kryesor të qytetit, pranish dyqanit të luleve, uniforma blu kanë shoqëruar dy persona. Fillimisht ata janë ushtruar kontrollin fizik dhe më pas janë ndaluar. Deri tani ende nuk ka dhëna për identitetin e tyre apo për arsyet e shoqërimit. Qyteti Durrësit për shkak të afërsisë që ka me kryeqytetin, si dhe për faktin se është hyrje e rëndësishme e transportit dhe lidhjeve me jashtë, është të bërë shpesh rrugë kalimi e trafikut të ndryshëm, duke sjellë rritjen e vëmendjes nga ana e policisë së shtetit.